që marri kujtoja situatën e gazit në qiell që shqyrë që sështë, se do bëndër për probleme. Qëllak, për dra, qëllak, për i po. Ka të më thonë, kjo legjë është tendencë për disiplinim dhe kontrol të medjive. Më thonë edhe ishë nëse keni ledzu rekomandimet e Këshillit Evropës, ato e thuhet që ne, mas pari nuk në fazat e hershme të këti projekt ligjës janë përshia as mediat, as shoshnija civile. E dyta thot që ka patën në grupët punu se ka qenë në asociacionin gazetarëve. Në fazat vona, po. Pastaj kapja KPM-s, dhe më thonë mënyra se si zgjedhët bordi edhe drejtos të këti regulatorit medjave, edhe pastaj dhe më thonë mënyra kontrolimit i detyran kush do që përdhën video, dhe më thonë mua ndërsu në ose me marë licencë për KPM-s. Si kush do? Kush do nga ata cilë të prodhojnë që të tentojnë tjenë si gazetarë? A di që bjenë kjo? Në mëndë ti si televizion merë licencë prej KPM-s me funksionu. Po, ne jemi të licencuar në KPM-s. Po, ta shune dhe më thonë si medium këtë rasë si portal. Po, ti e medium? Po, po ideja është shune prodhoj video. Po? Po, ta shaj thatë ti jo, nuk mund është një prodhu se dëshë marrë atje. Me marë licencë prej KPM-s. Në shka problemi këtu? E qatë kje që të kohë këtu? Po, që kjo kontroli? Ja, e që ka debat, hajte të hapim këtë debat. Urdro, ja ku e ki deputet. Që ti edhe që ta shëdon t'i ledzaj edhe standartet europiane. Dhe më në Këshilli Evropës, thot, pavarësisht pse Kosova e ka synim antarësimin e këtë organizat, thot me këtë projekt leq, që sot ka kalun leq, dhe me thonë e bënd të kundet e në asaj. Oke, okay, ashtë të vërtit kjo? Europiane dhe kanë hek njënin atë, ku partive politike dhe bashkësie fetare u është ndalu, që të hapin televizionin. E kanë pasë shumë marak shumë e qeni televizion të VV-ja, ja pa të njësë një YouTube ju dështoj, për isha Allah ju dhejës tash. Jo? Së mas e kanë hekit ku vizim ligjur. A ka drejtë qëllohu urdrojt? Jo, vish për citaj, të mëtë, se aty për që këta kanë tendenca mi kap mediat mi kontrolu, në mëtë a kanë anër jetësore, në mëtë prej kryminisit e poshtë. A kanë ndër, apo janë duke për diçka konkretisht? Po tash kanë njësë, po gjykata e vërzan, se këta e dinë si këtë ligjet, të mëtë se... A ka drejtë po mënoj edhe ti si moderator tu, si pronar apo çka je i televizionit tu, fort mirë ballafaqore. Po pse ti mos më regjistron si porta? Jo, jo, ndër. Porta. Po të regjistron jemi. Jo, jo, jo. Jo, jo, po. Sa ka ligj për shpifje. Jo, jo, jo. Domethënë ka një këshill media të shkruar. Si portal ti po prodhon edhe video. Se ti do mandalua? Po, po mirë të regjistroj me relicencën. Që në licencë? Po licencën këpër me. A, kuptën të shka është ligje për shpifje. Ja, ja, nda, ka dalë. Ju më mujtë dhe dhe bëni si turqi, në dhe mi burgos gazetartë. Nuk po e kuptëj veç... Po zote do gollit s'kime më rritë. Ja, ja, veç zati Qallaku, unë nuk po kuptëj pëse... Po kur njështë, pëse kjo frikë ka që modhe... Pëse kjo frikë ka që modhe të kë diso media. Te gazetarë, te regjistrimi i KPM-s nuk është problem. Ajo, te vendosja e instrumentalizimi i KPM-s mund të jetë problem. Me njerëz, ajo është çështje tjetër, vetëm pa. Jo, po 4-5 pika, që ajo nuk ka nevojë kushte specifike shtesë. Që tu është problemi më i madh. E dyta nëse më lejon. Po jo, ti vetëm po mandi. Hajde, po pritet se më kuptoj ka mediumin e drejton gazetën Blitz. Po po, gazeta Blitz është e regjistruar. Po pra, po na funksionojnë tash. Jashtë ta ligjit. Këta apo diçka për lypin ta. Dhe më thonë këta më të shti, dhe më këta përkëshu e njëherë, KPM-n me kopë. Mas në jenë aty më detyru që përmes KPM-s. Që është ka thotë, dhe më thonë që pikat kryesore vrejtjet. Që do një javlezaj pikën pikë. Jo, jo, qëka janë shqetsimet konkrete që? Po që? Këto janë? Shqetsim konkret. Po. Kapja KPM-s. Po. Dhe më thonë KPM është e regulatori i medjave. KPM-a më era si ka qenë? E qysh po kap ka KPM-a? Si ka qenë më era? Nuk janë zgjedhën tërë për mes kuvendit. Po janë zgjedhën për mes kuvendit. Po në kuvendit këna zgjedhën? Po në kuvend... A ti vetëzat pike pike në lë? Jo, ideja është duke vazhduar avazi i vjetër me instrumentalizim politika që i zgjedhë njerëzit aty? I qënë njerëzit aty në kuvend zgjedhën? A është kjo ideja? Ko është dhe që ka ideja për kushtojmë? Për te, do të këta shkojnë për te i kësaj. Për te që pikat kryesore, ndryshimi për ekligjit për KPM-n pa koncept dokument në kondështim me regulorit. E dyta, mënyrën e definimit dhe regulimit të medjave online, ndryshimit të rëndësorin për bërje, emrimin mandatin dhe shkakimin antarat KPM-s, largimin e kufizimit ligjor që në të kaluan i pamundësën të partive politike dhe bashkësive vetore të hapin televizionin dhe mungesën e transparencës gjatë nismës legislative. Dhe më thonë, këta, apo shesha kanë bo? Këta e në mëndu njëherë mi diskreditu medjet. Se këta s'ka... Që shka kanë dohë? Jo, shqetsu publik. Jo, nalë pak. Shka kanë dohë? Këta, dhe më thanë, nuk kanë pas opozit. Për 4 vjetë, këta vishë së këndit me qeverisë.
Domthon s'kan bëu kurrë një urë. Këta se po një urë 3 metra dhe çes çel kurrë. Domthon këta një herë s'kan pas opozit, i kanë pas disa media kundër, janë mënuar mi diskreditu. Se këta janë zbuluesit e fake news-it në Kosovë, ta më shumë dikën bëu fake news-a. Tash nëse hynte në faqet që kanë produkta, sidomos para zgjedhjeve, ta nuk din tjetër se pas fake news. Kur e kanë pa që s'pëmujnë me kontrolu media... Kush i ka konstatu këtu? Kush? Kush? Shko vetja ta sekretariatet partijës. Jo, mërë, jo... Jo, ta doshi raportin e fundit... Ta kalzoj ty! Jo, mërë, fake news... Raportin e departamentit Amerikan shtetit thot që partija vetë vendusje, leadershipi, këshiltarë, president, këshiltarë, shefi shtofit president, kanë dosh me cenu besushmerin e medjave të publiku. Sepse i kanë paracit me fake news-a që bërë që laku... Kush i ka paraqit? Zoti që zoti Google-i njerëz të ju që shirin atë fake news që do ta ikasin që ta super në kompjuterave. Zoti so media kanë prodhu fake news, madje kanë qenë media se provojnë. Madje kanë qenë edhe çfarë çollapo edhe ato që e pastëndojnë. E bëllë, pa të mundu e pa flis në këtë vend, se sa vetë vendosen janë historinë e Kosovës nuk kanë dorë. Lebrit i vetë vendosen, ta po flasmi për KPM. Ka jemi të fola. Po vetë vendosja ka qeverinë zot, e ka kuvendin. Ka shumë mitë, që a kini votu sot, pëm doke gjithë, asë njoni se dini që a kini votu. Së maqin e votimi tjeni. KPM-a është organi pavohë. Shqipa, kështë, asë mëjë, konkretisht, dëzhe, pasaj e përgjigjën më doshë. E para, e tha, i këto...